Ishin të gjitha ngjarjet e kësaj jave të nderuar shikues që prej së hënës nis me emisionin me intervistën dhe bisedën e parë. Në fakt është një bisedë që do të thjet natyrshëm përmes fotove, përmes zhvillimeve, sikurse e përmenda. Dhe me këmë të zhvillojë më mirë se sa me kërëredaktore në News 24, Anira Jole, që kam knajsin të mirë pres gjithmonë në studio. Ta kime tona dy herë në vita, për jo. Kam shumë knajsi kur vinë në studio dhe është mjaft përgjegjësi që të mbyllësh sezonin e emisionit tënë. Është knajsi shumë e madhe, sepse si që kemi bërë traditë, ne flasëm edhe për punën e redaksisë lajmeve të televizionit News 24 në përcjelljen e lajmit. Është një punë që nuk mbaron kur, që nuk mund t'i bjerë intensiteti, edhe pse në çdo punë njerëzit mund t'i kapi rutina, mund të lodhen, mund të kërkojnë pushim. Ne kemi një natyrë pune të tillë që vetëm gazetarët e dinë. Pra tek ne nuk ka lodhje, nuk ka rënje fuqish, por duhet vetëm energji për të vazhduar përpara sepse shikuesit duan të informohen. Patjetër. Një ekran që nuk flet kurrë në fakt. Megjithatë, përpara se të kalojmë tek fotot, ku karakterizohet edhe biseda jon, një pyetje në makro, si ka qenë si sezon televiziv? Ka qenë dinamik, me zhvillime shumë të rëndësishme, sepse lajme ka gjithmonë e kurdo herë, por gjithsesi ka qenë intensive? Shqipëria është një vend i vogël, por vend i zhvillimeve të mëdha, duhet të thënë ajo. Po të krahasosh një edicion lajmesh të një Shqipërie të vogël me një edicion të një vendi shumë të madh, çuditesh nga dinamika, nga lloji, nga natyra e lajmeve që ka, nga zhvillimet politike, nga ajo çka prodhon politika në Shqipëri, edhe krimi fatkeqësisht. Pra është një gjithmonë është një sezon, po e quajmë, meqense po e masim me shtrirjen e emisionit tënd, shumë i ngjeshur. Gjë që nuk ndryshon as edhe në verë. Në verë mund të kemi një ndryshim një muaj që nuk kemi më politik, por ngjarjet janë nga më të ndryshmet, nga më të çuditshmet, edhe nga më të rënda tërpasere. E qartë. Jo në kronologji, sepse nuk mund t'i bëjmë përmes datave, por për nga zhvillime të rëndësishme, po, për nga rëndësia, do t'a zhvillojmë këtë bisedë, por do doja t'a nisja, sepse kanë qënë dy seanca maraton të fundit, në fakt edhe këto për sesionin parlamentar, ku arrit pakti PD-PS për reformën zgjedhore, u bën bashkë më në fund. Çfarë tregon këj pakt? Para që të vjenë në mend është që kjo të regon që kur PS dhe PD duan të arrin pakte, i arrin. E bëjnë. Edhe zakonisht, sidomos për reforma zgjedhore, i kanë bërë këtë dhe çuditërisht minutat e fundit e arrin një pakt. Kjo të regon që të dyja palët janë të interesuar për atë që kanë arritur, edhe e firmosin, pavarësisht kundështive, që mund të ketë brenda parlamentit normalisht është demokraci dhe do të ketë edhe kundështi, ata arrin të firmosin dhe të realizojnë. E bëjnë në minutën e fundit, lënë shumë pak afate kohore para zgjedhjeve dhe kjo është disi e çuditshme, por për mua rëndësi ka që të jetë produkti mirë. Pra, në qoftë se kjo reformë zgjedhore do të arrijë që ne në listat e kandidatëve për deputetarshëm të kemi emra cilësor. Ndoshta nuk ka rëndësi koha, por mendoj se do të ndikojë. E në qoftë se do të kemi emra cilësor, do të shohim se cila parti do t'i ketë më cilësor, në mënyrë që të jetë ajo partia fituese. Po. Dhe uroj që të paktën në këto zgjedhje njerëzit të nisen nga emra cilësor, meqense ka edhe lista të hapura gjë që është kërkuar mjaft. Primi tek këto emra cilësor, lakohet shpesh pjesëmarrja e grave. Do doja një në kënd vështrimin tënd. Si jemi me këtë raport dhe si duhet të jemi? Mendoj se raporti nuk është i keq, por është diçka për mendimin tim artificial dhe jo shumë e natyrshme. Nuk mendoj se ne jemi një popull që besojmë shumë tek gratë dhe i votojmë ato si njerëz që duam emancipimin e gruas. Por gratë vetë ndjejnë këtë dhe kanë bërë atë kërkesën që të jenë në krye të listave të hapura, pra të ngrihen në krye të listës, edhe nëse nuk do të marrin votat e mjaftueshme, vetëm që të ketë përfaqësim gjinor. Unë për këtë realisht nuk jam dakord, ndoshta është ndoshta duket keq ta thuash, sepse jam grua, por mendoj se gara në zgjedhje dhe kudo duhet të jetë barabartë. Nëse grat duan të jenë të barabarta me burrat, edhe meritat e tyre duhet të jenë barabarta. Pra të garojë një grua me një burrë dhe një grua të fitojë nga meritat dhe jo vetëm sepse është grua. Por ndoshta këto rregullime në ligj deputetët tani bëjnë sepse dinë që siç thash kemi një shoqëri akoma maskiliste dhe nuk e vlerësojnë një grua me pa ato nota siç do të vlerësonin një burrë në të njëjtin nivel kulture apo inteligjence. Këtë nuk mund ta them nëse është kjo, por që të futesh një grua në parlament vetëm me qëllimin për të barazuar gjinit, më duket e tepërt. Pra, një grua ashtu si një burr duhet të jetë në parlament vetëm nëse e meriton të jetë, nëse për meritokraci. Unë mendoj kështu. Është qartë.
është bukur patjetër që të përfaqësohen gratë në parlament, siç kemi zonjën Nikola dhe shumë deputetë të tjera të Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike, është diçka e bukur që e zbut klimën mashkullore dhe pak agresive të shqiptarëve, por gjithsesi ata që janë duhet të jenë me merit, me votën e popullit. Përmendët zonjën Nikola, në fakt për të afruar më pak më përpara tek skaleta e kisha parashikuar ndoshta pas pak një zhvillim i fundit të saj, një tërheqje nga detyra për arsye personale, sikurse përmendi vetë zonja Nikola duke zgjedhur seancën e fundit për ta bërë të ditur këtë vetëm ditën e premte. Fillimisht një lajm surprizë, sigurisht, dhe tjetra në këto 3 vite çfarë ka sjell në parlamentin shqiptar Lindita Nikola? Zonja Nikola është një zonjë nderuar dhe ne i urojmë shërim të shpejtë gjemrasin, meqense arsyeja e saj ishin arsye shëndetësore, do të ishte e fundit që do dëshiroja të ishte. Por mendoj që edhe puna me këtë parlament, me atë frymë mbase e ka lodhur, dhe është pikërisht roli i saj, natyra e saj qetë, paqësore, ka bërë që gjithsesi tonet të ulen sado ka mundë rajonat parlament. Gjithsesi duhet në atë vend të jetë edhe pasardhësi i zonjës Nikola të jetë një natyrë e qetë, një natyrë tolerant, i paanshëm, i paandikuar, pra të krijojë një lloj harmonie që të ulë gjithsesi tensionet që krijojnë jo pak herë në parlamentin shqiptar. Ajo ka meritën e uljes së toneve në parlament. A duket, sepse shumë kush mund të ketë cilësuar edhe si efekte të kongresit të nesërm, pra i që do tjetë ditën e nesërme. Unë fakt janë diskutuar ndryshime që do të bëhen ka kreu i qeverisë ndryshimet mundshme, apo kjo është një aureol fjallës që thashtë e them naje sa herë ka diçka të madhe në zhvillimet tila politike? Nuk mendoj se largimi i zonjës Nikola ka lidhje me kongresin, sepse nëse do të kishte lidhje mund të anoncojë në kongres, dhe nuk ishte pse zonja Nikola të është e unë kam arsye shëndetësore që po largohem, nuk e sho. E sho ashtu si që është, pa konspiracion brënda. Kurse sa për kongresin, edhe për këtë shumë flitet se zoti Rama do të ketë anoncime të ndryshimeve në qeverin e ti, apo në rang të drejtuesve të qarqeve, gjithsesi, askush nuk mund thot me siguri që do të ketë dhe cilë do të jenë, sepse zoti Rama gjithmonë ka qenë i surprizave. Mendoj se është koha për të prezantuar disa ndryshime, si çdo gjë që duhet të lëviz, duhet të ndryshoj, i ta shohim nesër. Ishim tek pakti pak më parë, pakti PDFS për reformën zgjedhore, por kur flasim për pakte dhe për gjyra të paqta, apo kur arrijen me konsensus, në shkon mundi edhe në kontrast të këtë gjitha ato seanca me shamat, ku vetë Nikola ka ndërprer për shumë herë brënda një seance, ndoshta edhe 4 apo 5 herë ka mençuar pushime, sepse ka qenë pa mundur vijimi. Për nga kaosi dhe tensionet, si ka qenë kjo sesion parlamentar? Mendova të ndalisha pak tek ndryshimet në reformën zgjedhore, sepse dhe ato patën goxha kundërshti, ishim një sër deputetësh të opozitës që i kundërshtuan, pra brenda opozitës kishte edhe deputet që i kundërshtuan, dhe të gjithë ata që i kundërshtuan, mendoj se i prek kjo, kam në një pasiguri tek e ardhme atyre, tek fati tyre për sesionin arshën parlamentar, me në një priashtim pa tjetër në ratë të opozitës, por gjithësi ky reagim kundër reformës, mund të përmbajnë në vetë vete pas sigurin e tyre personale. Një ndërta për shumë është Zoti Basha, atë cilin më vjen keq që ta marrë 100% real në ato që thotë, sepse është pikërisht ai, i cili ka çuar listat e zgjedhjeve në minutën e para fundit të afatit, dhe nuk ka lënë askënd të ta diskutoj apo ta shoh. Dhe është pikërisht ai që del tani me një flamur tjetër. Pra, kundërshtitë e tyre nuk mendoj se janë kaq parimore, se sa janë personale të interesit të tyre. Sa për kaosin e parlamentit, është ajo kulturë që ne akoma nuk po e vendosim dot, por që do të vi me kohën dhe nuk mund të jetë diçka artificiale, kur është e gjithë shoqëria jonë që ka një mungesë kulture, ka një lloj, një shkall agresiviteti në komunikim, në zgjidhjen e problemeve. Pra, edhe parlamenti është pasqyrë, edhe ata që ne zgjedhim janë përfaqësuesit tanë. Por edhe ndryshkimet ishin më të mëdha këtë herë. Po, më kalove pas në kohë tek përjashtimet. Po. Edhe ndryshkimet janë, gjithçka është e lidhur me mënyrën e të sillurit, edhe me mënyrën e mentalitetin, edhe të mënyrën të konceptuarit të bërit të gjërave, të bërit politik në Shqipëri. Nga zhvillimi në zhvillim, që sigurisht kanë në një farë forme lidhje me njëra tjetrën, për ish kryeministrin Berisha ka qenë një periudhë e trazuar, duke qenë se që prej dhjetorit të 2023-shit është në arrest shtëpie, dhe paralelisht me këtë zhvillim,
ishte edhe vendimi për vullën e Partisë Demokratike, e që në fund i shkon Berishës. Si kanë qenë këto gjithë të zhvillime, si janë... Si telenovel më është dukur, gjithë procesi gjyqësor, gjithë hedhja e topit nga një gjykatë në tjetërën për vullën e Berishës, por gjithësësi, mendoj që nuk është vullë ajo që mund të zvëndsoj opozitën në vetë vete. Opozita është opozitë. Dhe të them të drejtën, nuk kam menduar asnjëherë se Lulzim Basha dhe mështetësit e tij janë opozita e vërtet. Do me thënë, çfarë do të mendosh personalisht, apo për këdo, është gjithësësi numri i atyre që mështesin dhe normalisht mendoj se në fund vendimi ishte i drejtë. Opozita i takon Sali Berishës, kudo qoftë, derisa është në këtë jetë dhe vazhdon të kontribuojë, do të jetë kryetari opozitës. Dhe në fakt ka patur një formë vendosmërie nga gjithë mbështetësit e tij se vula do të shkonte dhe se do të bëhej drejtësia në këtë pikë. Besimi që realiteti është kështu. Por kjo ka qenë e lidhur ngushtë pozitat e Berishës, por edhe vendimi për Partinë Demokratike, po më shumë e para në protestat të vazhdueshme të zhvilluara pas dite në rrugën e Berishës që kanë tituluar edhe vetë mbështetësit e ti, po rruga e shpresës. Sigurisht, Berisha, gjithmonë ka patur edhe vetës një grup njerëzish, nuk ka rëndësi numri tyre, një grup mbështetësish fanatik të tjetë, që besojnë dhe shpresojnë të ka i. Pra shikojnë të ka i një lider që do të cilë ndryshimin, një lider që do të rëzoj këtë qeveri, të ka i e kanë besimin, më shumë se të gjdo politikan tjetër që ka tentuar apo ka marë në drejtim opozitën. Nuk është se mendoj se do të cilë diçka, ajo më duket më shumë një protest solidariteti, shprezdhënse për atë dhe për vetë protestuese dhe për vetë kryetarin e Partisë Demokratike, por jo mendoj një efekt real. Sepse edhe për masat, që ose do t'i shojmë, nuk janë të aqë të mëdha. Okej, kam mbështetësit e vetë, por vetëm kaqë. E qartë. Por, duke mbetur tek protestat, duat të ndalem pak edhe tek protesta për para Bashkisë Tiranës. Protesta një valë që kanë vazhduar, kanë kaluar mbi 12 apo 13 të tila. Më shumë duhet jenë 16 ose 17. Që janë zhvilluar tek, ja tek shoqëron, ilustron edhe një foto, por duket se është i njëti skenar gjdo ditë, edhe pse nuk është venitur në atë strukturën e saj. Së në të themi dhe këtë, është venitur, po ndoshta ndikuar edhe nga moti i nxehtë, nga sezoni turistik. Por gjithsesi një formë vendosmërie është. A ka tronditur diçka kjo protest nga ai sa pretendojnë protestuesit dhe ata që e drejtojnë protestën, që në fakt u nisë me aleancën për mbrojtjen e teatrit apo pas merri themelimin? Nëse ka tronditur diçka, do të ishte thjesht mendimi disa njerëzve që i bën ata të reflektojnë nëse kanë të drejtë protestuesit apo erën velia, por nuk mund të presësh në një ndryshim për kësaj proteste, përsa kohë çështjen e ka marrë në dorë drejtësia. Dhe në qoftë se ne sot gëzohemi që kemi një drejtësi të cilën ne cilësojmë të pavarur, që e mbështetin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë besoj se drejtësia do t'i përgjigje gjithë pretendimeve apo shqetësimeve të opozitës. Dhe flakadanët apo gomat e djegura nuk mendoj se do të bëjnë në ndryshim. Dhe të mos harojmë që kjo protest është në sheshin qëndror të Tiranës, dhe kjo pamje shifet tani nga qindra dhe mira turist që vinë, nuk po them numra, por ka mjaft turist të huaj që vinë ende në Shqipëri, dhe të shojnë këtë pamje në kulmin e sezonit turistik nuk është diçka e bukur. Vetëm për këtë mendoj se mund të ishte menaxhuar më mirë, apo të plasim me termat e tjera dhe jo me flakadan, flake dhe molotov. Ne flasim për protesta, po unë nuk dua të lë pa përmendur edhe protestën që u zhvillua në mes të korrikut përpara kryeministrisë, një protestë që opozitarët kishin kohë që e mendonin apo pretendonin për ta organizuar dhe që organizohet në një kohë me temperatura të nxehta, por e lënë orën 20. Nuk mund të themi që nuk pati një pjesëmarrje të mirë, edhe pse kushtet dhe rrethana në cilën ndodhet, por në të vërtet, nga ato thirrje që bëheshin, nga ato pretendime që ishin për protestën, ishte më tepër protest që më pas u tha manifestim nga ana organizatorëve, si e pa? Çfarë do që të jetë, unë mendoj se një protest qytetar e thirrur nga partitë politike nuk është ajo që duhet të jetë në një demokraci. Ne kemi parë protesta në Francë, protesta në Greqi, apo në çdo vend tjetër. Askund në këto vende nuk janë protesta të thirrura nga partitë politike. Kur edhe në Shqipëri të arrinë qytetarët të bashkojnë bashkë, siç ishte vetëm dy herë përmendim armët kimike dhe protesta e studentëve, mendoni pak se çfarë impakti pati. Ajo është protesta e vërtetë.
Proteste thirrur nga partitë politike u nuk pres të ketë ndonjë impakt të madh, sepse u bën kaq vite që Partia Demokratike proteston dhe asgjë nuk ndryshon. Pra, nuk e di se çfarë duhet bëjë Partia Demokratike ndryshe për të bindur qytetarët, të cilët vetë të dalin në rrugë dhe të protestojnë, apo siç dolën dikur për çmimin e karburanteve erën e fundit, era e fundit që ka qenë. Pra, mendoj që protestat e partive politike do të vinë gjithmonë duke e humbur atë efektin e tyre. Megjithatë, edhe këtu ka fraksionet ndryshme, sepse një pjesë e opozitarëve mendojnë që protestat duhet të jenë me vendosmëri dhe me qëndrestari në rrugë, një pjesë tjetër mendoj që Edi Rama largohet vetëm me forma të dhunshme të protestës, në formën siç e quajnë të revolucionit. Kemi patur pasazhe protesta shtilla? Po patjetër, ka patur episode dhune, por po t'i krahasosh me vitet kaluara, janë shumë të moderuara dhe mund t'i quaj edhe simbolike. Nuk jam në asnjë rast për dhunën, nuk mund ta mbështes të. Jam gjithsesi përsëris atë teori që vetëm një protestë e pastër qytetare mund ta trëmb kryeministin, ashtu siç e trëmbi për armët kimike, vendimin e ktheu, ashtu siç u trëmbi nga studentët, për të cilët bëri ndryshim në ligj. Vetëm kjo është. Kalojmë tani në një tjetër kryefjalë, siç është SPAK. SPAK ka trazuar jo pak, kemi folur në shumë minuta televizive për SPAK, për zhvillimet, por unë do doja të ndalesha tek një çështje me shumë rëndësie që ka 13 vite që nuk merr zgjidhje, siç është 21 janari që tashmë i kalon SPAK-ut. Së pari, vetë kjo çfarë do të thotë, kalimi në SPAK i 21 janarit dhe gjërat që kanë vendosur në lëvizje diçka motorë tani siç ishin dëshmit që u dhanë për Alex Nikën. I është dhënë rëndësia e dur kësaj çështje, sepse ne mund të flasim këtu për korrupsion, për shkelje të ndryshme ligji, për gjithçka që mund të çojë në gjykat, por këtu flitet për jetë njerëzish. Humbja e të cilëve nuk mori përgjegjësit për humbjen e të cilëve nuk morën ndëshkim. Dhe është SPAK tani tek ai i kemi drejtuar gjithë syt, i cili e mori në dorë dhe shpresoj që t'i japim në fund drejtësi kësaj çështje kaq të ndjeshme. U bën kaq vite. Janë 4 viktima disa të plagosur, këta kanë të afërmit e tyre, janë gjithë qytetarët e tjerë që mendojnë se mund të ishin të prekur në një protest të kujdo qoftë partie, pra është SPAK ai që do t'jap drejtësi dhe unë uroj ta bëj, sepse ende unë besoj që SPAK është një institucion i cili do të bëj drejtësi në këtë vend, i cili më në fund po thyen atë idenë se askush këtu nuk është i ndëshkueshëm. Në qoftë se të kujtohet, kanë kaluar shumë vite dhe ne nuk kemi dëgjuar ndonjë pushtetar, ndonjë qoftë edhe ish pushtetar, po sidomos pushtetar, ministër, kryeministër, zëvendës kryeministër, të përflitet në dyert e sallat e prokurorisë dhe të gjykatave. Ka ardhur kjo kohë dhe unuroj që edhe me 21 janarin të vihet vula seriozitetit të SPAK. Pra si gazetare je shpresë plot që do të ndodhë, kam qenë dhe deri tani shpresa nuk më ka ikur, besoj se drejtësia do të vendoset. E besoj këtë. E kuptoj. Do të flasim më pas për SPAK-un, për zhvillimet ndryshme, por duhet të kaloj tani tek çështja Beleri, aq shumë e përfolur dhe kjo për mbi 2 vite që flitet e lakohet Beleri, që nga dënimi, më pas zhvillimet si zgjedhja si eurodeputet, lënia e qelis për të betuar dhe deri tek marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. Pra, një gamë gjërë zhvillime që kanë me fokus Belerin. Personazhi Beleri është personazhi Beleri për mendimin tim, gjithmonë ky është një mendim personal, u përdor politikisht si në Shqipëri, ashtu edhe në Greqi. Në Shqipëri të gjithë e njohim zotin Beleri se çfarë backgroundi ka, çfarë historiku ka në jetën e tij, në aktivitetin e tij apo në lidhjet me Greqinë dhe është një emër që Berisha vendos kandidat për zgjedhjet e mars, duke ditur shumë mirë se çfarë reagimi do të kishte nga Partia Socialiste dhe nga pjesë të tjera të shoqërisë. Dhe këtë e bën vetëm për luftë politike. Për të goditur, normalisht, ajo është detyra e tij, bëj luftë politike me qeverinë, por në rastin tim, kjo luftë politike është prek pak interesat kombëtare, gjithmonë për mendimin tim. Nga ana tjetër, ajo që ndodhi u shfrytëzua mirë nga Greqia edhe aty për luftë të brendshme politike, duke ditur se sa të ndjeshëm janë grekët për çështjet e tyre kombëtare. Edhe u shit sikur një personazh, një grek i pastër, po godite në Shqipëri, po burgose pa të drejtë e tjerë. Kështu që ai i urit figura edhe më shumë nga këto dy trajtime. Por për mendimin tim, në momentin që gjykata atë e konsideron fajtor, e konsideron të fajshëm për akuzën e blerjes së votave, këtu diskutimi merr fund. Dhe përderisa ligjet vetë janë miratuar nga Parlamenti Shqiptar, që një njeri i tillë nuk mund të jetë në krye të parlamentit, apo në deputet, apo në krye të një bashkie, pasi ka të papastër deklaratën e dekriminalizimit, atër edhe ai nuk mund të jetë. Pati një debat tek Beleri, tek lënia e qelis, kjo qoftë për
mos dhënien e mundësisë për të betuar për kryetar bashkie dhe dhënien e mundësisë për të shkuar në Bruxelles, apo jo, për eurodeputet. Sepse në Shqipëri, me sa duket në ligjet shqiptare, nuk ka ekzistuar e përcaktuar qartë një rast i tillë. Pra ishte diçka i pa precedent, një i dënuar që zgjidhet eurodeputet, kjo nuk ka ndodhur kur më parë dhe nuk besoj se ka ndonjë vend që e ka dhe ndoshta këtë etuti do të parashikohet në ligj. Kurse që nuk u lejua për të betuar si kryebashkiak, kishte e ka një ligj të tillë dhe u zbatua ligji. I mara me sa duket tani është në fokusin edhe të qeverisë, që të jetë në fokusin e saj dhe jo nga njerëz që ajo i cilëson të dyshim dhe me probleme. Megjithatë, kandidatët tashmë për imarën, për zgjedhjet që... Po, sot besoj fillon në zyrtarisht fushata. 4 gushti është dita e zgjedhjeve, madje pati edhe denoncimin e ti nga ana vetë Belerit për presidentin e Republikës për vendosjen e datës zgjedhjeve. Po, në gjykatën administrative, po shqyrtohet ankimimi i Belerit, për të mos dekretuar, për dekretimin që bëri Zoti Begaj, për para se ai të ketë një vendim të formës prerë. Gjithsesi, unë nuk mendoj se do të ketë një ndryshim, zgjedhjet do të zhvillohen, edhe pse në pikun e Vapës dhe në pikun e plazhit në Imar. Kjo do ta bëjë që ndoshta zhvillimet jenë shumë të thjeshta nga sa mendohen. A janë anatemuar të dy kandidatët e tjerë për Imarën? Jo, më duket një... Dy personazhet të dyti nuk e njohim aq shumë. Biznesmenin, po. Kurse i pari është një emër i njohur në politikë dhe mendoj se gjërat do të shkojnë qejt dhe do ta kemi një emër në fund, qoftë socialist apo të opozitës. Një tjetër emër që ka qenë pjesë e shumë debateve në seancat plenare, por jo vetëm, është edhe ai Olta Gjaçkë, si shumë përfolur i mandatit sa në gjykatën kushtetuese dhe Komisionin e Venecias. Duket edhe kjo si një tjetër telenovel. Një tjetër telenovel, gjëra, domethënë, si pa precedenta, të cilat krijojnë një precedencë dhe pastaj ndoshta do të riparohen në të ardhmen, por për sa kohë ka një vendim të gjykatës kushtetuese, një vendim të Komisionit të Venecias, opinioni im apo i kujdo në studio është i tepërt. Tani kemi përballë vendimin e gjykatës kushtetuese dhe parlamentin sovran. Gjykata kushtetuese i kërkon parlamentit të votojë. Parlamenti thotë unë jam sovran dhe nuk mund detyrosh ti të votoj siç dua unë. Mendoj se ka përparësi vendimi një institucioni si gjykata kushtetuese, por përballë ka një parlament të sovran të zgjedhur nga populli dhe këtu është një lloj përplasje, por komente nuk mund të bëjë në këtë rast. Ndoshta do të ishte Strasburgu që do t'i vinte pikat mbi për këtë çështje. Gjithsesi, me vendimin e gjykatës është vendimi i zbatueshëm. Dy emrat të tjerë në dy pyetje dua të drejtoj Anila, Ilir Beqa, themisht arrestimi i ti, po përpara se të arrestoj, ka patur ditë me plot zhvillime, hyrje dalje të Beqajt në spak, deklaratat që ka dhënë dhe duke mbritur deri tek arrestimi, por edhe pa mundësia për t'i dhënë lirimin kundrejt dëmshpërimit apo pagesës. Ilir Beqa për spakun, çfarë ka thënë deri tani? Si figurë, si personazh. Ilir Beqa natyrisht që nuk... A, çfarë do të thotë Ilir Beqa? Do të thotë atë që thash pak më parë, që këtu ka marrë fund ideja që je njëri afërt me pushtetin, je njëri në pushtet, je afërt me kryeministrin, shok fëmirie, si që është zoti Beqaj, ti nuk mund t'jesh më i paprekshëm. Në qoftë se ke bërë korrupsion, në qoftë se ke bërë krim zgjedhor, apo një lloj vepre tjetër penale. Dhe për këtë më vjen shumë mirë. Që erdhi koha që shikojmë aty Ilir Beqen, apo këdo tjetër Ilir, i cili ka futur duart në fondet publike, në parate e shqiptarve, dhe ka, apo të bashkimit e Europian kushtuar, dedikuar shqiptarve, dhe tani duhet t'i japë llogari për këtë. Pra drejtësia është në një rrugë të mirë, dhe nuk mendoj se është koha të sulmojmë drejtësinë, për deri sa drejtësia po e bën punën e saj. Sigurisht që drejtësia do të sulmojnë nga persona që e kanë frikë atë, por për shqiptarët, për qytetarët, kjo është koha më e mirë. Megjithatë, ka patur një pyetje që nuk ka marrë përgjigje se si Ilir Beqa arrin të marrë një pozicion nga ana e qeverisë, nga ana e kryeministrit, ndërkohë që ishte në hetim. Dhe pikërisht për atë pozicion më pas akuzohet dhe dënohet. Po, e kuptoj. Po. Sepse zoti Rama, mendoj unë, edhe nga deklarata dhe nga ky veprim, mendoj unë që ka patur besim që zoti Beqa do të rezultonte i pafajshëm në çështjen e parë. Arrestohet, pak se dënohet term tjetër. Po, do të rezulton dhe i pafashëm dhe prandaj emrohet, se nëse të kujtohet bashkëbisedimi që bëri me gazetarin ton, ke parë ai duhet të gjatë, pra mendoj se ishte i sigur që tani, nuk e di, dhe ai duhet të reflektohet dhe të mos jetë shumë i bindur për gjithskënd, për atë qoftë edhe për shokun e familisë. Vërtet. Për të mbyllur me pjesën e spakut, kryefjala e spakut sigurisht është Dumani.
Një fjalim i dumanit në kuvënd që shumë kushe ka përqafuar, por disa të tjere dhe kanë kritikuar. Me gjitha të opozita ishte ajo që u hodhë në sulm, dumanit në kuvënd, qëfar prodhoj fjalimi ti dhe deklaratat që ai dha? Dumanit në kuvënd më duk një personalitet shumë dinjitos, që qëllimisht u vunë një pozit disi të vështir nga shumë personajet të kuvendit, por a i dha përgjigje për çdo pyetje të tyre, dhe unë e simpatizoj për mënyrën se si punon, për seriozitetin e ti, për vendosmërinë e ti, për guximin e ti, sepse është përballur me shumë deklarata të ashpra edhe me kërcënime dhe me paralajmërime, dhe vazhdon të punoj dhe shpresoj që kështu të jetë deri në fund. Nëse mendoj personalisht që nëse zoti Dumani nuk do të ishte në krye të SPAK, por do të zëvendësohej me dikë tjetër, gjërat nuk do të ishin kështu. Ndoshta gjërat do të zbehen, do të lëshohen, por fati i madh është deri tani, siç e kam thënë edhe një herë tjetër, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i qëndrojnë shumë në kokë këtij procesi, pra drejtësisë, mbështetjes për drejtësinë. Nuk ka muaj që të mos ketë një deklaratë apo një zyrtar që vjen në Shqipëri, apo një deklaratë që del nga ambasada, nisur nga një zhvillim, që të mos shprehet mbështetja për reformën e drejtësisë. Dhe kjo për mua është lajmi më i mirë. Në momentin që Shtetet e Bashkuara do të heqin dorë nga reforma e drejtësisë në Shqipëri, unë nuk kam shpresë. Duhet të ndalim pak vëmendjen tani tek një prej skandaleve që ka tronditur më shumë opinionin publik, siç është ai i onkologjikut, spitalit onkologjikut. Mjeke apo mjek që kanë marrë janë në hetim, kanë masat e tyre, detyrim paraqitje, një arrest shtëpie. Kanë tronditur jo pak, por edhe mënyrën se si janë shprehur për gazetarët, apo ato pak deklarata që kanë zgjedhur pas bisedim për të bërë me gazetarët. E kam këtu fjalën pse jo, për Alketa Peren. E kuptoj. Çfarë a shkriuar mosbesim fillimisht tek qytetarët për mënyrën se si funksionon gjithçka? Dhe çfarë tregon kjo për sistemin tonë shëndetësor? Tek qytetarët ekziston gjithmonë dyshimi apo pakënaqësia për mënyrën se si funksionon sistemi shëndetësor dhe kjo nuk është skandali i parë që ne na zgjoj një ditë dhe na tregoj se çfarë ndodh aty. Ne të gjithë jemi përballemi me spitalet në kohë të ndryshme të jetës kur kemi nevojë për vete apo për të afërmit tan, edhe duhet patjetër dikush i njohur me dikë, duhet një mënyrë të foluri shpeshherë edhe para në dorë në mënyrë që të marrë shërbime. Gjërat patjetër që kanë ndryshuar dhe nuk mund ta mohim këtë, por sistemi duket i kalbur nga brenda. Mentaliteti është po i njëjti. Mjekët janë po ata, infermierët janë po ata në mentalitet. Pra, është shumë e vështirë, po fundja edhe pacientëve është e vështirë t'u ndryshosh mentalitetin, sepse nga frika se nuk do të marrin shërbimin e dur, japin paratë. Më kupton për të marrë atë shërbim që u mungon. Por ky i onkologjikut ishte gjëja më e tmeshme që un kam dëgjuar nga të gjitha ato që kemi dëgjuar apo para në spitale. Është e tmeshme, pra të trajtosh në atë mënyrë apo të torturosh në atë mënyrë një cëmur terminal apo një cëmur që po shkon drejt dikës, sepse siç e dim kanceri sado ta zgjas jetën në fund ta merr atë, është shumë e tmeshme. Dhe jo vetëm ata që janë të arrestuar në arrest shtëpia apo në detyrim paraqitje që janë të akuzuar. Dhe jo vetëm ajo mënyrë sjellje, por kam dëgjuar edhe mjek të tjerë, edhe drejtoresh reparti që thotë në televizion që të sëmurët me kancer edhe mund të punojnë. Vetëm ata që janë për të vdekur jo. Pra këto janë edhe mënyra e të shprehurit njerëj, leq është gabim në koncept. Se unë nuk kam dëgjuar kurrë që një njerëz që është në kimioterapi është detyruar të punojë. Por mënyra që ata që janë duke vdekur dhe mund të mos punojnë, bën pra këtyre njerëzve ose ju ka ikur ndjeshmëria ose nuk e di se çfarë ndodh me njerëzit. Nuk e di si mundet mos ose janë mësuar kaq shumë ndihmë dhe me kaq shumë të sëmurë sa që janë bërë njerëz të ftohtë, por është e papranueshme kjo që ndodh dhe nuk e di se si mund të ndryshojë, sepse dhe specialistët janë vetëm ata, nuk është si një punë tjetër që e heq këtë mjek dhe vë dikë tjetër. Mjekët janë me gishtat e dorës tani. Pra është në ndërgjegjen e gjithë se cilit që kur punon me jetën e tjetrit, kur pacienti e shikon atë si Zotin, të japë më të mirën e vetë. Dhe drejtësia pa tjetër duhet bëj punën e saj edhe në këtë rast. Me gjitha të vlenë të përmëndim këtu edhe të përshëndesim pak edhe punën e gazetarit onë Osman Stafa, me gjithë denoncimet e ti lidur me gjithë shka që ofte edhe tek pjesa e onkologjiku, të shumë të janë kronika dhe reportajet realizuar prej ti. Pak zhvillime ndërkombëtare tani. Një tjetër tronditje ishte ajo e atentatit ndaj ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, kandidat për zgjedhjet presidenciale.
ngjarje shumë e rëndë, por ngjarje shumë e rëndë. Ngjarje shumë e rëndë që do të ishte edhe më e rëndë në rastin më të keq sikur të ndodhte diçka e keqe. Është për mendimin tim është shprehje një polarizimi të shoqërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një dukuri që po ndodh kohët e fundit dhe që dëshmon se sa e keq është polarizimi politik. Por përveç faktit që dëmtohet një kandidat për president, një ish president që është gjë më e rëndë, e bën të rëndë faktin tjetër që i griset Shtetet e Bashkuara të Amerikës ajo cipa që kishte rrethuar si një vend demokratik, një vend ku siguria është numri 1, ku gjithçka është nën kontroll. Pra, nëse Shtetet e Bashkuara ne kemi syt për të zgjidhur diçka që nuk na shkon mirë, tani ne kemi një pasiguri sepse edhe në Shtetet e Bashkuara në këtë kohë mund të vritet apo mund të qellohet një president. Për këtë për mendimin tim është më e rëndë se sa vetë akti, sepse fatmirësisht zoti Trump shpëtoi dhe mendoj se mori disa pikë më shumë për garën e tij të ardhshme presidenciale me këtë që ndodhi. Një diçka e rëndë, por që i kthehet edhe në disa. Nuk e shikoj fare si konspiracion, pra i dalë kësaj pjese, po them që gjithsesi kjo i jep pikë atij edhe për mënyrën se si e menaxhoi, me guximin që ka për tipin e tij. Megjithatë, zhvillime të tjera pati pas kësaj, Biden, presidenti aktual i Shteteve të Bashkuara, u tërhoq nga gara, pas edhe shumë fakt kritikave, por edhe presione, por edhe kritika për figurën e tij si kandidatur, që ndoshta nuk mund ta bënte dot këtë, disa fjalimet për çarta, emra që ngatronte, dhe ja ku mbritëm tek tërheqja nga gara. Mendoj se ishte veprim i durr dhe nuk më duket në një gjë e jashtëzakonshme në perëndim. Në të gjitha vendet demokratike, njerëzit dinë të tërhiqen nga gara, dinë të tërhiqen nga posti, dhe zoti Biden mendoj se bëri një diçka të mirë, jo vetëm se ju kërkua edhe nga partia e vetë, edhe nga opinioni, por edhe vetë mund të ketë reflektuar që mosha tani nuk mund t'i lejoj që të drejtoj një vend aq të madh sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në fakt të drejtoj edhe gjithë botën demokratike, apo gjithë botën. Është një veprim i mirë që jap rrugën një gare tjetër, një gare më të shëndetshme. Megjithatë, si duket reputacioni i Trump versus reputacioni i Biden? Nuk e di, po lexoja disa tituj ditën e djeshme. Sharon Stone, aktoreja e madhe, thonte nëse fiton Trump do të lë Amerikën. Po pra, unë thash, edhe Amerika ashtu si dhe Shqipëria apo vendet tjera të nivelit ton, tani po dhe Amerika fatkesisht ka filluar një polarizim. Këtu e kisha fjalën që dikur mendoj se në Amerikë nuk ishte kaq e ashpër për kjo lufta demokrat-republikan. Tani janë thelluar më shumë këto ndasit. Prandaj edhe njerëzit, ndoshta me atë natyrën e tij, me ato politikat që ndoshta Trump krijoi më shumë ndarje. Kurse zoti Biden ishte natyrë më e qetë dhe ishte jo kaq agresiv, por tani të shohim nëse zonja Harris do të jetë një kandidat e fortë për të nuk e di nëse do të mundet ajo të mund zotin Trump në këto rrethana në garën për president. E qartë. I kthehemi edhe disa zhvillimeve në vend, pak më parë teksa ju pyesja për protestën përpara bashkisë, përmendën turistët. Se si mund të dukej ajo, thonë za shfaqje përpara bashkisë në sytë e tyre që vinë në Tiranë për të pushuar, pse jo, për të shijuar edhe pamjen e qendrës së Tiranës. Ka një debat për numrin e turistëve, sikurse ka një debat edhe për pjesën e çmimeve, kryesisht në jug të vendit. Fillimisht do doja të ndalesha tek pjesa e parë, tek turistët. Viti i kaluar ishte u quajt si boom për turizmin dhe ç'është e vërteta, ashtu ka qenë. Duke edhe në rrugët e qytetit. Po, nuk e di si janë informacionet për këtë vit. Ende nuk ka informacione zyrtare dhe ndoshta do duhet të mbaroj edhe gushti që ne të themi të kërkojmë apo të thuhet një shifër. Sigurisht që ka mjaft turist, duket edhe në rrugët e Tiranës, edhe atje ku thash në sheshin Skënderbej dhe fotoja që ke zgjedhur tregon pikërisht këtë. Ka mjaft turist që edhe unë kur eci dëgjoj italisht, spanjisht, madje edhe gjuhë arabe, pra ka të lloje të ndryshme që shohin gjëra që ne ndoshta na duken të zakonshme, por për ata bën përshtypje një vend si Shqipëria. Ne ndoshta nuk vin këtu se po gjejnë një mrekulli, por vin nga kureshtja, vin për të parë nga reklama që kanë dëgjuar. Por mos harojmë që si vjet në një mënyrë krejt të papritur ndodhi edhe ajo lloj fushate me ato fotot e plazheve boshqofse kujton. Gjëja më e tmeshme nëse bëhet nga shqiptar, gjëja më e tmeshme që mund t'i bësh vendit tënd pavarësisht gjithë të këqijave, sepse nuk është vërtet, por dhe thash edhe me gjithë të këqijat që mund të ketë apo të metat që mund të ketë shërbimi në plazhet tona të jugut, këtë nuk mund ta bësh si shqiptar. Këtu mund të tregosh patriotizmin tënd, sepse ke rrethosh nga vende Greqi, Malizi, Itali, të cilat kanë plazhe të mrekullueshme, por kanë edhe shërbim të mrekullueshëm. Dhe ti, me këtë goditje që i bën vendit tënd, çfarë fiton?
thjesht humbet. Por kjo duhet të jetë përveç kësaj ane që thashë është shumë e tmeshme, duhet të jetë një këmban alarmi për operatorët turistik në jug, që ata të ulin pak vrapin që kanë marrë me çmimet. Të them të drejtën, e kritikuar edhe nga kryeministri kjo. Po, patjetër. Të them të drejtën, unë një javë pushime kam bërë deri tani dhe për herë të parë unë i bëra në Borsh, nuk kisha shkuar ndonjëherë dhe mund të them me plot gojën që Borshi nuk kishte asgjë që të kritikueshme në lidhje me çmimet. Pra është diçka fare normale, po të mendosh që jeni në një plazh të jugut. Por e di që në vendet e tjera çmimet janë dy fish ose tre fish më të larta. Po patjetër të gjitha plazhet e tjera, por dua përmenda Borshin që të marrin shembull gjithë. Duhet të jesh pak më njerëzor, pak më i thjesht, sepse edhe njerëzit dëshirojnë që në një vit pune të bëjnë një pushim të paktën 10 ditor. Jep mundësinë të gjithëve, se do vi ku ndoshta që jo të gjithë do kenë mundësi ta shkelin atë ditë. Gjithsesi turistët tregojnë që vinë në jo vetëm në jugun e Shqipërisë për detin dhe për vijën bregdetare të bukur, por për natyrën malore patjetër. Ne kemi natyrë malore të mrekullueshme, si pa kush nga vendet rreth rrotull. Bujtina është shumë frekuentueshme. Kemi natyrën mirë dhe pastaj bujtina, se unë e shikoj që ata që dëshirojnë të ngjisin malin nuk janë njerëz me pretendime, se nëse ata do të ishin njerëz me pretendime do zgjidhin hotele me 5 yje ku të mos lodheshin. Kurse ata marrin një çantë me kurizë dhe ata dëshirojnë të eksplorojnë dhe të shohin vendet bukura të cilat i gjejnë pa dyshim në Shqipëri. E qartë. Ndërkohë, unë do të flas më gjërësisht në pjesën e dytë të emisionit, por nuk mund të lë pa prekur dhe pa e patur në pjesën e serive të fotove tona mjeshtrin e letërsisë, Ismail Kadare. Rreth një muaj më parë, i ndar nga jeta, tronditi jo pak kombin shqiptar, por një figur me për masa botërore, do thoja. Çdo të thotë ikja e Kadares për kulturën shqiptare, kombin shqiptar? Kadareja për mua është shkrimtari më i madh shqiptar, personalisht, dhe është më ndihmësi ta thuash këtë, sepse ai është i njohur në gjithë Evropën e në gjithë botën, dhe është i vlerësuar, është një njerëz që i janë përkthyer veprat në kaq gjutë të botës që ka qenë i nominuar për çmimin Nobel. Por personalisht ndihesha kur e kam lexuar atë dhe ai shkrova atë ditë kur ai ndroi jetë. Ishte një njerëz që kur të fuste në librin e tij të çonte në një dimension tjetër. Pra ne jetonim në një sistem komunist dhe lexoje Kadaren, aty dukej sikur ishte diku tjetër, nuk po përjetoje, nuk e di në çfarë mënyrë ai të fuste në një dimension tjetër. Është një humbje jashtëzakonisht e madhe dhe është e turpshme. Ishte e turpshme dhe është akoma, nëse do të vazhdoj debati mbi figurën e tij që u bë që ditën që vdiq Kadareja. Ne nuk po flasim për Kadaren si një njeri. Atë unë nuk e njoh, se kam pas rastin ta njoh dhe nuk e njoh asme, nuk më intereson ta njoh. Ne po flasim për një shkrimtar kaq të madh si Ismail Kadare, që e kemi nder, ne që kemi bashkëtuar me të, kemi qenë bashkos, po dhe ata që brezat që do të vinë, që do të lexojnë librat e tij, që do të thonë se jemi nga vendi Kadares. Është një shkrimtar mjaft i madh dhe duhet nderuar si tillë. Shqiptarët kanë shumë pak figura të tilla për t'i nderuar, po flas në këtë aspektin bashkëkohor, se në histori mund të kem patur, por ka raste që dhe në histori i hedhin poshtë figurat dhe kur nuk bëhen bashk për të nderuar dhe për ta mbrojtur një figurë të tyre kombëtare, siç bëjnë të gjitha komet e tjera. Nëse një kom tjetër do të kishte Kadaren, do të bënte, nuk e di se çfarë ngjarje do të bënte ditën që humbi jetën ai. Për mendimin tim është më i madhi dhe Shqipëria, jo vetëm që ka humbur prej tij, por fatmirësisht ka ato çka ai ka lënë për Shqipërinë që të përmendet edhe akoma nëpër botë. E vërtet. Nuk e ngritur Shqipërisë edhe disa vlera dhe shqiptarëve, disa vlera që i ka, por nuk i ka në atë mënyrë se si ai i ka glorifikuar apo i ka ngritur në art. Pra e ka bërë shqiptarin një evropian, një evropian në shpirt dhe në mendësi, dhe për këtë ne duhet jemi mirënjohës për jetë, sepse na ka prezantuar si njerëz të Ballkanit, por që kemi një prirje në mendje dhe në shpirt nga Evropa. Shumë vërtet. Kjo është ajo që ne i kemi borxh. Tematika e fundit që kam përzgjedhur, foto e fundit, ajo që na gëzoi pa mas të gjithëve, sigurisht në rafshin sportiv, ishte Shqipëria në Euro 2024. Aq shumë e pritur, një tifozeri mbreslënëse, magjike, do thoja, por edhe një përfaqësim dinjitos, duke nisur që nga skuadra jon, por edhe nga trajneri Silvinho. Ajo që ndodhi me skuadrën tonë Euro 2024 tregon se Shqipëria po ngrihet lart. Domethënë në çdo fushë nga pak, diku më shumë, diku më pak. Ishte shumë
të bënte krenar, domethënë, sepse ti prezantohesh, ja, prezantohesh me kadaren, prezantohesh me një ekip futbolli dhe kjo të bën të ndihesh mirë. I bënte ata tifozët në Gjermani të mbërtisin me të madhe që janë shqiptar. Me vërtet. Dhe ti nuk ke frikë, nuk ke turp ta thuash të gjë. Dhe sidomos për ata që janë tifoz të mëdhenj, sepse unë e admiroj sportin ta shoh, patjetër kombëtarin, po them në përgjithësi futbollin, po nuk jam një tifoz kaq e madhe. Edhe për ata ishte një kënaqësi shumë e madhe, është dinjitet gjithsesi. Domethënë ata ndjejnë luftojnë për dinjitetin e kombit dhe mendoj se e bën luftën shumë. I dha këto bonuse Silvinho për skuadrën, e çoi ai patjetër, patjetër. Trajneri drejtuesi një skuadre është i rëndësishëm, por sapo ka rinovuar kontratën. Asnjë drejtues nuk mund ta bëj i vetëm pa ata që bëjnë lojën. Ajo që na bashkëpunëtorët e tij. Ajo që na bëhet shpresojmë është ndoshta një goditje për në botror. Do të ishte diçka shumë e bukur, po të asgjë nuk është e pamundur. Më i madh. Dim të mirë Silvinho i ka zgjedhur, ka plot që e duan futbollin, që janë lojtarë të mirë që na përfaqësojnë veten e tyre nëpër skuadra të tjera, kështu që një kombinim i bukur ndoshta do të bënte atë mrekullin. Është qartë. Mirë, Anila, ne kemi folur për të gjitha. Në fakt, i kemi prekur të gjitha zhvillimet kryefjalë, si çdo fund bisede, unë gjithmonë rezervoj një formë surprize, po këtë herë jo surprizë më tepër sesa një kurreshtje për ta ndarë edhe me shikuesit. Sa herë që të vim në kompjuter, aty ku marrim ato udhëzimet, unë për shumë për të kaluar në transmetimin e drejtë për drejtë, apo për të marrë ato këshillat apo direktivat për të ftuar në studio, shikoj gjithmonë një foto në desktopin tënd, e cila është kjo. Kroni me siguri. Kroni është kroni. Kroni u bë pjesë e emisionit tënd për herë të dytë. Dhe më pëlqen shumë që e nxjerrim Kronin në këtë leduallin tënd. Sa paqe dhe dashuri. Kjo foto ka shumë dashuri. Shikoj si më shikon, nuk ai akoma nuk flet në këtë foto, nuk fliste, por shikoj si i shpreh dashurinë dhe më ka bërë ta dua jashtëzakonisht shumë. Është më i vogël këtu, duhet të jetë në dimrin e kaluar. Është nipi im, domethënë djali i mbesës time, edhe unë në fakt kam rritur një nip, kam rritur Ertilin kur unë isha adoleshente. Pra kam kaluar një përvojë shumë të bukur, është një dashuri e madhe, ti tani ke mbesë dhe një vet, po është një përvojë shumë e bukur të kesh një nip, sidomos në moshë të vogël kur isha unë, kisha si shok edhe tani kemi një marrëdhënie të krejt tjetër, ne tani unë këshillohem me të për shumë gjëra sepse ai është i rritur i mençur. Po kjo po më bën të pritoj një përvojë tjetër dhe më kthem pas në kohë. Po është një fëmijë kaq i dashur, kaq i ëmbël, kaq i mirë sa nuk e di, më ka tjetërsuar dhe mbaroj punën dhe kam mendjen shkoj ta takoj. Nuk ka zënë pas ditës. Kroni, nuk të lejohet asnjë temperaturë sepse Anila shqetësohet pa mas. Nuk punohet më. Për të isha kas. Kroni është rritur, i ndjekim dhe një tjetër foto që me siguri regjia do të shfaqë edhe një tjetër foto të Kronit që dashur. Një foto e kam nxjerrë në Facebook sepse ja. Është kaq i mirë, është kaq i mirë. Është një fëmijë që si gjithë fëmijët në fund të fundit që më jep kaq shumë dashuri, më jep kaq shumë relaks, ai nganjëherë shqetësohem se them, "Ky mua më qetëson, më bën kaq mirë, mos i çoj unë stresin tim të gjatë gjithë ditës, domethënë sa kaq shumë ndërveproj me të, është shumë i dashur. Ma zbukuron ditën." Fëmijët janë të gjithë dashuri dhe ku më mirë se kaq dhe kështu mund ta mbyllim emisionin e faleminderit bashkë ditën e sotme. Kur të rritet do shikoj dy emisione ku është përmendur. Janë një kujtime bukur. Madje më duket tre edhe kur lindi. Janë kujtime shumë të bukura që mbeten juve, familjes, por edhe një kujtim për emisionin kjo javë. Mirë, ne përfundojmë bisedën duke falendëruar shumë Anila Jorlin, kryeredaktoren tonë. Faleminderit edhe nëna e gjithë stafit e kam unë mundësinë të ta them këtë për në studio. Faleminderit shumë. Shkojmë në publicitet, pas pak me një tjetër bisedë në studio. We'll be right back.